Qeveria e Shteteve të Bashkuara është e përkushtuar të mbështesë përpjekjet e Shqipërisë për të forcuar sundimin e ligjit. Një nga përpjekjet tona kyçe është themelimi i Byrosë Kombëtare të Hetimit ose BKH. BKH do të jetë një nga dy elementët e strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK. BKH-ja do të jetë njësia hetuese e SPAK dhe do të veprojë në mënyrë të ngjashme me FBI-n amerikane. Ajo do të përbëhet nga hetues të pavarur dhe apolitik, të cilët do të hetojnë korrupsionin në nivele të larta dhe krimin e organizuar. Elementi i dytë i SPAK do të jetë zyra e prokurorit të posaçëm ose SPO, e cila do të çojë në gjykat çështjet e hetuara nga SPAK. Në të kaluarën njerëzit me para apo pushtet mund të ndikonin sistemin gjyqësor që të vendoste në favor të tyre. Sapo të themelohen, BKH dhe SPAK do të punojnë së bashku në mënyrë që ish zyrtar dhe bos të krimit organizuar të japin llogari. Qeveria e Shteteve të Bashkuara ka dhënë pothuajse 4 milion dollar për BKH-n. Kjo ndihmë do të shkojë për trajnimin e hetuesve të BKH-s. Departamenti i Drejtësisë i Shteteve të Bashkuara do të ofrojë trajnim të nivelit më të lartë për hetuesit e BKH-s në Akademinë e FBI-s në Virginia dhe në Shqipëri, për të siguruar që hetuesit e BKH-s të jenë hetues kriminalistik profesionist shumë të aftë. Institucionalizimin e BKH-s. BKH është më shumë se vetëm hetues. Këshilltarë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara po punojnë për të siguruar që BKH të ketë vendin e punës, administratën dhe procedurat administrative të përshtatshme për të kryer punën e saj. Shteteve Bashkuara do të mbështesin suksesin organizativ afatgjatë të BKH-s. Prokurimin e pajisjeve teknologjike. BKH-s do t'i nevojite të mbajtë të sigurt rrjetin e saj të pajisjeve teknologjike për të siguruar që hetuesit të kryejnë punën e tyre. Ne do të kontribuojmë me financime për të siguruar që BKH të ketë pajisjet e nevojshme për të ndërtuar një rrjet të teknologjisë më të mirë dhe të pavarur. Krijimin e standardeve për aplikantët për në BKH. Hetuesit e BKH-s do të jenë pjesë e një force elitare hetuese dhe puna e tyre do të jetë sfiduese fizikisht dhe mendërisht. Ne do të ndihmojmë në zhvillimin e standardeve të rrepta fizike dhe mendore për suksesin e tyre. Për të vlerësuar integritetin dhe ndershmërinë e aplikuesve në BKH, ne jemi duke trajnuar ekspertë të rinj poligraf në administrimin e testimeve poligrafike, duke përdorur pajisje që kemi dhuruar. Hetuesit e BKH-s do të jenë ndërzyrtarët e zbatimit të ligjit më të trajnuar dhe të verifikuar më hollësisht në Shqipëri. BKH do të jetë këtu shumë shpejt. Pritet të fillojë shpejt një rinovim tërësor i ndërtesës së selisë qendrore të ardhshme të BKH-s. Pajisjet e teknologjisë janë në rrugë sipër. Pajisjet poligrafike kanë mbritur dhe poligrafët e parë janë diplomuar tashmë. Dhe shumë shpejt do të nisë puna për të rekrutuar një profesionist të kalibrit të lartë për të shërbyer si drejtori i parë i BKH-s. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara për të mbështetur përpjekjet e Shqipërisë për zhvillimin e sistemit etik, transparent dhe profesional të drejtësisë që qytetarët e saj meritojnë. Askush nuk është mbi ligjin.